Unë zhvillova një vizit shumë të rëndësishme, një sëri takimesh në Gjirokastër dhe qendrat e tjera të këtij rrethi. Duhet të përshëndes përzemërsisht të gjithë demokratët dhe demokratët, qytetarët dhe qytetarët e Gjirokastrës për pritjen e ngrohtë, për debatin e hapur, mendimet dhe opinionet që shprehen në takimet që unë zhvillova në sala, në bulevard, në rrugë, në kafene, me qytetarët e Gjirokastrës, Derviçanit, me Maliajt, Libohovës, Anton Poç, në të gjitha këto takime, kthehem më i motivuar se kur në përpjekjen tonë për të shpëtuar Gjirokastrën dhe Shqipërinë nga regjimi absolutar, absolutist i Edi Ramës. Unë me përgjegjësi të plot mund të them shqiptarve se jugu i Shqipërisë ndodhej në situatën më dramatike, se shpopullimi i Gjirokastrës dhe jugut është i pa imagjinueshëm, se rënimi ekonomik si shkak kryesor i këtij shpopullimi te i kalon të gjitha përmasat. E kam menduar disa herë udhëtimin tim, mund ta vlerësoj si udhëtimin në katakombet e biznesit të jugut. Do t'u jap vetëm një shembull. Në Libohov, nga 50 kompani ndërtimi që kishte në 2013-ën, sot nuk kishte asnjë. Në Anton Poç, me 10 e 10 kompani, biznesi nga më të ndryshmet, të shumëllojta, ferma, prodhime, ishin të falimentuara. Në Gjirokastër, kaloi rrugës të lëndonte në shpirt, kompensatoja në vitrinat e dyqaneve të falimentuara. Një politik jashtëzakonisht perfide për çpopullimin e kësaj zone ndiqet nga qeveria. Largimi të gjitha institucioneve nga Gjirokastra,